Sot do flasim për gjendrën tiroide. Jemi me mjekën endokrinologe Yka Themeli, përshëndetje. Çfarë është kjo gjendër dhe pse përfitet kaq shumë vitet e fundit? Gjendra tiroide gjendet në pjesën e përparme të poshtme të qafës, ka formën e flutrës. Është shumë e rëndësishme sepse prodhon dy hormone që ndihmojnë në funksionimin korrekt të pothuajse të gjitha organeve dhe sistemeve të organizmit. Kohët e fundit po i jepet gjithmonë dhe më shumë rëndësi dhe po flitet gjithmonë dhe më shumë për tiroiden, sepse dhe patologjitë pra sëmundjet e saj janë shtuar shumë. Jo vetëm në mosha që kanë qenë tipike, 40 deri në 60 vjeç, që para disa vitesh vetëm në këto mosha flitej për problemet e tiroides, tani ato po hasen gjithmonë dhe më shumë dhe në moshat e reja, madje edhe tek fëmijët. Problem të madh kanë çrregullimet e funksionit të gjendrës tiroide, sepse nuk kanë simptoma shumë specifike, përgjithsisht ose më të shumë të në rasteve ato ngatrohen me simptoma të problemeve të tjera shëndetësore. Pacientët me problemet të tiroides shkojnë tek kardiologu, tek neurologu, tek psikiatri, tek mjekët e lëkurës, tek mjekët reumatolog për probleme reumatizmale dhe vetëm një vlerësim i kujdesshëm nga ana e mjekut, pra një ekzaminim objektiv, marrja e anamnezës e historisë personale të pacientit në mënyrë të holësishme dhe kryerja e ekzaminimeve të duhura bën që ato të rezultojnë me probleme të gjendrës tiroide dhe pastaj të vinë tek endokrinologu për të trajtuar dhe për të ndjekur në vazhdimsi. Doktoresha, dhe cilat janë këto çrregullime të funksionit të tiroides? Çrregullimet e gjendrës tiroide janë në dy kahe. Në njërin ka është prodhimi i tepruar i hormoneve të saj, që quhet hipertiroz, si term mjekësor, dhe nga kahu tjetër është mungesa e prodhimit, pra rënja e prodhimit të hormoneve nga ana e gjendrës tiroide. Dhe simptomat, pra shqetësimet që ka pacienti në të dyja këto drejtime janë të kundërta. Në rastin e hipertirozës, pra të prodhimit të tepër të hormoneve të tiroides, pacienti ka shenja që vinë si rezultati një metabolizmi të përshpejtuar të trupit. Të tilla janë për shembull rënja e madhe në peshë për një periudhë të shkurtër kohore, e cila shoqërohet gjithmonë me një oreks të shtuar dhe ky është paradoksi i hipertirozës. Pra pacienti të referon që për 2-3 muajt e fundit mund të ketë rënë 15 deri në 20 kg, ndërkohë që ai thotë që un ha gjithkohës, pra ka një oreks të shfrenuar. Gjithashtu ka probleme të fushës neurologjike, ka dhimbje koke të vazhdueshme, një nervozizëm të pashpjegueshëm, pa gjumësi, dridhje të trupit, e cila është më e theksuar tek duart, është në formën e një dridhje fine, pra jo shumë të dukshme, si që janë dridhjet nga faktorët të tjerë neurologjik. Ka gjithashtu probleme me memorien, me aktivitetin, ka një vigjilencë të shtuar, ka një dobësi të madhe trupore, e cila ndihet më tepër në pozicionin e këmbë, sot që nuk e mbajnë këmbët, pra dobësitë e pulpat e këmbëve. Ka pirje, ndjesinë e mizave në zona të ndryshme të trupit, kryesisht tek anësitë, sipër me haset më tepër. Kanë një vigjilencë të shtuar, pra janë persona që në termin popullor mund t'i hasim si nevrik. Pra gjithkohës ata janë të prirur për konflikte me të afërmit, me njerëzit që i rrethojnë. Kanë probleme të sferës kardiovaskulare, pra kanë probleme me ritmin e zemrës. Gjithmonë të referojnë që kur masin pulsin e kanë të lartë. Në shumicën e rasteve shkon mbi 100 raje në minutë. Kanë gjithashtu probleme me tensionin, me presionin arterial. Referojnë që kohët e fundit presioni ka filluar të rritet dhe kjo ndodh në persona që nuk kanë pasur asnjëherë presion të lartë, pra është një shfaqje e një simptome të re, ose në persona që kanë qenë duke u trajtuar për presion të lartë të gjakut, kanë qenë të stabilizuar dhe kohët e fundit ata bën re një rritje të tensionit. Dhe sidomos në të tilla raste, haset rritje e presionit e të lartë. Domethënë nëse kemi dy vlera, 80 me 120, që duhet të jetë një presion normal, ata kanë rritje të vlerës së sipër me 120 a shkon 140, 160. Ndërkohë që vlera e poshtme, pra presioni arterial që i përkon zemrës, nuk ndryshon. Gjithashtu kanë probleme të fushës të tretjes. Janë persona që kanë oreks të shtuar dhe kanë një dalje jashtë, pra defekim të shpesht. Të referojnë që mund të defekojnë 4-5 herë në ditë dhe nëse pacienti është i kujdesshëm mund të referoj që ai konstaton që jashtëqitjet e tij janë pothuajse të patretura. Shikon ushqimet që ai ka konsumuar me copa të patretura, pra të dukshme, produktet ushqimore që ka konsumuar. Gjithashtu kanë probleme të fushës neurologjike, të depresionit, të euforisë, të delirit, gjendje maniakale për të cilat ata për kohë të gjatë mund të kenë shkuar në neurolog, në psikiatër dhe pas trajtimeve të shumta që nuk kanë dhënë rezultat, mjeku psikiatër mendon që mund të jetë tiroidia në mes. Është shumë e rëndësishme. Të gjitha këto shqetësime që tham që në fakt mund t'i takojnë fushave të ndryshme të mjekësisë, e mira është që kontakti i parë ku shkon pacienti, që është mjeku i familjes ose edhe mjeku specialist ku ata shkojnë për të konsultuar, ta mendojnë dhe tiroiden
si një shkak të mundshëm të këtyre shqetësimeve dhe në fakt e kanë dhe në protokollin e ndjekjes së këtyre simptomave. Përderisa ka kaq shumë, është i larmi simptomash që një mjek duhet të jetë shumë i kujdesshëm kur të bëj vlerësimin dhe kur të vendosë diagnozën. Gjithashtu kanë probleme me flokët, kanë rënje të flokëve. Mund të kenë dalje të qimeve, hirsutizëm, pra dalje tek femrat, shfaqen qime në regionet që janë karakteristike për meshkujt, te pjesa e mjekrës, te zona rreth kokrave të gjirit, tek via në mes të barkut, në pjesën e kërbishtjes. Pra është një situatë që femrës i bën përshtypje sepse është një shqetësim që nuk e ka pasur përpara, shfaqja e qimeve që ajo nuk i ka pasur. Gjithashtu kanë dhimbje të kockave, dhimbje të kyçeve, probleme me mbajtjen me muskulaturën, me fuqinë muskulare. Të gjitha këto janë simptoma që duhet ta bëjë një mjek që t'i dërgojë te endokrinologu. Ana tjetër e medaljes është pikërisht hipotiroza, pra rënja e funksionit të tiroides. Kemi krejt simptomat e kundërta me ato që përshkruam. Pacienti ka një apati psikomotore, është termi që përdorim ne. Pra është një lloj ngadalësimi fizik dhe psiqik. Ngadalësimi psiqik është në sensin që ai mezi të përgjigjet, ka një të folur të ngadalt, përgjithsisht zëri është i ngjirrur, familjarët referojnë që gërhet shumë natën. Ka një rënje të memorjes, rënje të përqendrimit, rënje të aftësisë për të mësuar, për të mbajtur mend gjërat, ka dhimbje koke të vazhdueshme e cila përgjithsisht është në formën e rëndesës, pra të referon që ka një rëndesë në kokë. Gjithashtu haset përsëri, rënja e flokëve, ka një tharje të lëkurës, tharje të flokëve, thyshmëri të thonjve, referon që thonjt nuk mund të rrisin sepse i thyen menjëherë. Gjithashtu ka ajo që na bën përshtypje dhe që është simptoma e parë që dhe një mjek i përgjithshëm duhet të mendojë që mund të jetë një hipotiroz, është një lloj fryrje, edem në pjesën e fytyrës, e cila haset shumë në mëngjes, sapo zgjohet pacienti, është shumë e theksuar në zonën rreth syve, por përfshin të gjithë fytyrën, madje pacientët referojnë shumë shpesh që e hasin dhe te duart dhe te këmbët. Dhe kjo fryrje shoqërohet dhe me një ngurtësim mëngjezor që e quajmë ne, që është një lloj forcimi ose ngurtësimi i gjymtyrëve për të përdorur sapo zgjohen në mëngjes. Duhet të kalojë gjysmëore, një orë nga zgjimi, që ato të fillojnë të kthehen në normalitetin e tyre, në lëvizshmëri normale. Gjithashtu këta persona kanë një shtim në peshë të pashpjegueshëm, pra ata që kanë mungesë të hormonit, kanë kapslik, një dalje jashtë rall, referojnë që dhe një herë në javë mund të dalin dhe me vështirësi që referohet me hemoroide, me fisura anale, pra nga dalja me vështirësi jashtë, ata kanë dhe probleme me zorën e trashë. Gjithashtu kanë probleme të mpirjes së gjymtyrëve, kanë probleme të sferës seksuale dhe çrregullimet e sferës seksuale hasen në të dy raste, dhe në hipertiroz dhe në hipotiroz. Këtu dua të ndaloj pak sepse janë të larmishme. Janë një sër simptomash që mund të lidhen me tiroiden, por që pacientët për kohë shumë të gjatë mbahen nga ginekologët me trajtime të ndryshme dhe nuk çohen për një matje qoftë edhe vetëm të një hormoni kryesor që është TSH-i për të vlerësuar tiroiden. Këtu kemi që nga çrregullimet e ciklit menstrual, madje kur situata ka avancuar, pra kur çrregullimi i funksionit të tiroides ka kohë që është instaluar dhe nuk është trajtuar, pra nuk ka shkuar te specialisti, mund të shkojnë deri në mungesë të menstruacioneve. Për disa muaj femra referon që nuk ka pasur menstruacione. Ka gjithashtu rënje të libidos, pra të dëshirës për të kryer marrëdhënie seksuale. Ka probleme për të mbetur shtatzan, ka femra që kanë kohë që duan planifikojnë shtatzanin dhe nuk vetë ndot. Pra ka rënje të fertilitetit, mund ta quajmë, dhe kjo ndodh si tek femrat, si tek meshkujt, sepse këto janë sëmundje që hasen edhe tek meshkujt dhe çrregullimet e tyre reflektohen edhe tek ata. Gjithashtu kemi edhe probleme të prolaktinës. Prolaktina është hormon që është përgjegjës për qumshtin, hormoni që sjell qumshtit dhe gratë shtatzana. Normalisht ai sekretohet, pra prodhohet dhe tek njerëzit që nuk janë, edhe tek femrat që nuk janë shtatzana, por në një sasi të vogël edhe tek meshkujt. Në rastet kur kemi çrregullime të funksionit të tiroides, sidomos kur kemi një problem autoimunitar të saj që ne e quajmë tiroiditi Hashimoto, kemi dhe rritje të sekretimit të prolaktinës, e cila në këto raste është dytësore. Pra nuk kemi lidhje direkt me gjendrën që sekreton prolaktinën, e cila ndodhet në tru, dhe pacientët nuk kemi pse t'i alarmojmë, duhet patjetër të vlerësohet njëherë tiroidja dhe mund të gjendet dhe shkaku i rritjes prolaktinës. Dhe kjo mund shoqërohet me tendosje të gjinjve, me gjinjë të dhimbshëm, me rrjedhje të një likidi të bardhë nga gjiri që ngjan me qumshtin, me dhimbje koke. Pra ka gjithë simptomat e një gruaje kur është shtatzan, por në fakt kjo vjen nga një sekretim dytësor, pra i shkaktuar nga diçka tjetër i prolaktinës. Dëgjojmë shpesh të flitet për noduset. Çfarë janë noduset e tiroides? Noduset janë kokra në tiroide, ose si thot populli mishi huaj, të cilat zhvillohen në brëndësi të lobeve të qendrës tiroide. Mund të kemi një kokër
ose një formacion, ose një nodus, ose disa kokra. Përgjithsisht janë të trashëgueshme. Pra nëse një person ka pasur në rrethin e tij familjar dikë që ka pasur noduse ose është operuar për noduse të tiroides, mirë është edhe nëse nuk ka asnjë shqetësim, asnjë simptom klinike, të bëj ekografi të tiroides, thjesht për të përjashtuar trashëgimin e një nodusi ose disa noduseve në tiroide. Noduset mund të jenë të fjetur, pra nuk mund mos jenë të aktivizuar dhe thjesht mbahen me ekografi rikontrolli çdo 3 ose 6 muaj për të parë evolucionin e tyre, por mund të jenë edhe të aktivizuar, që ne i quajmë adenom toksike. Në këto raste, pacienti trajtohet për problemin e aktivizimit të nodusit, merr medikamente fillimisht dhe pastaj mund të vendosë mjeku nëse duhet operuar ky nodus, nëse duhet trajtuar me jod radioaktiv apo mund të mbahet në ndjekje në vazhdimsi. Noduset janë problem serioz i tiroides. Flasim për ato noduse të cilët në shintigrafi rezultojnë noduse të ftohta ose kur kanë disa kritere ekografike që mjekun e bën të dyshojnë për malignitet në tiroide, dhe në të tilla raste pacientit i rekomandohet të bëj marrjen e materialit që quajmë ne ose citopunksionin e qendrës tiroide në zonën ku është nodusi. Është i vetmi ekzaminim i cili mund të eksplorojë në brendësi të nodusit. Nëse kemi tendencë për malignitet, pra kanë filluar ndryshime të tipit malign, apo ky nodus është i qetë dhe nuk ka nevojë të operohet me urgjencë dhe mund të mbahet në ndjekje me ekografitë radhës. Doktoresha, jodi është i dëmshëm apo i dobishëm për tiroiden? Në fakt, kemi disa kategori të patologjive të tiroides që kanë lidhje me jodin. Në rastet kur kemi struma të thjeshta, kur them të thjeshta që nuk kanë probleme të funksionit, nuk kanë probleme autoimunitare, thjesht kemi një tiroide të zmadhuar që ne e quajmë ngushë ose strum, e cila vjen si pasojë e mungesës së jodit, pra si funksionon. Tiroidja merr jodin, fikson jodin që vjen nga jashtë. Ne jodin mund ta sigurojmë vetëm nga uji, nga ajri, nga ushqimet. Tiroidja është e aftë që këtë jod ta kapi, ta fusi në disa procese metabolike dhe ta shndërrojë në hormonet të tiroides. Pra, logjikisht i bie, nëse nuk sigurojmë sasinë e duhur të jodit, nuk prodhojmë sasinë e duhur të hormoneve të tiroides dhe predispozohemi të kalojmë hipotiroz me ato shenjat që thamë lart. Në të tilla raste, marrja e jodit në formën e suplementeve është e detyrueshme. Jo vetëm që ul strumën dhe nga ana estetike tiroidja kthehet në normalitet, por qetëson dhe tiroiden dhe nuk e lë që të kalojë në hipotiroz, pra në funksion të ulur. Gjithsesi, marrja e jodit nga jashtë duhet dhënë me shumë kujdes nga mjeku endokrinolog, sepse është një cikël me dy presa. Të dyja situatat ekstreme të jodit dhe mungesa e madhe e jodit dhe marrja me tepërcë e jodit kanë efekte bllokuese në qendrën tiroide dhe mund ose të shkaktojë një problem autoimunitar ose të përkeqësoj një problem autoimunitar që është ekzistues. Do të thonë, nëse një mjek mendon që pacienti duhet të trajtohet me jod, minimalja është që të rekomandoj ose të bëj vet, nëse arrin ta bëj vet, një ekografi të tiroides. Dhe nëse aty dallon një strum të thjesht, mund ta ndihmoj pacientin me jod dhe nuk e dëmton asnjë drejtim. Ama nëse në ekografi dallohen ndryshime që janë karakteristike për një problem autoimunitar të tiroides, është mirë ta evitoj jodin. Mund të fusi elemente të tjera siç është seleniumi, që ndihmon tiroiden autoimunitet, ose nëse pacienti ka kaluar në hipotiroz, mund të ndërryjë direkt me hormon të tiroides për të shlodhur qendrën tiroide. Lidhur me ushqimet që përmbajnë jodin, ka shumë ushqime që e përmbajnë, dhe ideja nuk është që duhet evituar krejt nga ushqimet, sepse edhe nëse duam ta evitojmë nuk mundemi. Gjendet pothuajse në pjesën më të madhe të ushqimeve që konsumojmë, por ideja është që personave që mjeku i thotë që duhet ke nevojë të marrësh jod, këto ushqime duhet i konsumojmë pak më shumë. Atyre që mjeku i jep porosi që nuk duhet të konsumojnë sasi shumë të mëdha sepse kanë për shembull një problem autoimunitar në tiroide, ata duhet të jenë të kujdesshëm me shpeshtësinë e konsumimit të tyre dhe me sasinë e konsumimit. Të tilla ushqime kemi produktet e detit, sidomos kur janë në formë të pagatuar, që konsumohen të marinuara. Kemi gjithashtu bulmetin, që umshti kosi, janë që mbajnë që kanë sasi më të madhe. Kemi vezën, kemi korpudhat, është lakra e bardhë, brokoli, kemi gjithashtu arat, gështenjat, sidomos ku arat kur janë të njoma, të sapo vjela. Kemi gështenjat, hurmat dhe ajo që ne dimë të gjithë është kripa e jodizuar. Është interesante disa studime që janë bërë kohët e fundit në vendet që para disa vitesh kanë futur jodin si element suplementar në kripën e gatimit, në vajin e gatimit, në miellin që bëhet bukar, pra që janë produkte që detyrimisht njeriu do t'i konsumojë çdo ditë, nuk i eviton dot. Është parë që në këto popullata që jodi ka qenë i hedhur në mënyrë suplementare, janë vërejtur shtime të rasteve me autoimunitet në tiroide. Dhe sëmundja autoimunitare më e shpeshtë e tiroides është tiroiditi Hashimoto. Pra duhet shumë kujdes dhe me dhënien dhe me rekomandimin e jodit, duhet gjithmonë që mjeku të gjykojë sipas rastit. Nuk
ka formula absolute për çdo rast, që duhet bërë kjo dhe nuk ka ndryshime. Përveç trajtimeve që i jepni pacientëve tuaj, i sugjeroni edhe ndonjë regjim ushqimor? Ushqimi është shumë i rëndësishëm. Veçanërisht, dua t'ju them që pjesa më e madhe e pacientëve që unë konsultoj dhe ndjek janë me probleme autoimunitare në tiroide. Ka një shtim shumë të madh të numrit të tyre vitet e fundit. Ndoshta jo shumë nga trashëgimia, sepse një pjesë e madhe e pacientëve që kanë këto probleme nuk referojnë të kenë ndonjë të afërm ose familjar me probleme të tilla, por shkencëtarët vitet e fundit po fajsojnë më tepër për të tilla probleme, ndotjen ambientale, ushqimet, të cilat mund të jenë të ngarkuara me nitrate, me pesticide, me hormone të shtuara, bulmetin që transmeton hormonet e lopës apo antibiotikët e përdorur, pra rrezatimit që kemi në atmosferë, janë të gjitha në nivel hipotezash. Nuk ka një shkak të njohur, të mirëfill që të thuhet që është ky që shkakton problemet autoimunitare të tiroides. Dhe sigurisht në këtë pacient, jo vetëm që u referohet, u sugjerohet një regjim ushqimor i rregullt, duke evituar produkte që kanë sasi të mëdha të jodit, por persona të tillë gjithë jetën e tyre duhet të jenë të kujdesshëm dhe me vitaminat ose me multivitaminat që përdorin në momente të ndryshme të jetës. Për shembull gjatë shtatzanisë, gjatë periudhës së ushqyerjes me gji, kur kalojnë një grip, në prag dimri që duan të rrisin rezistencën imunitare, në të gjitha persona duhet kujdes të evitojnë produktet që kanë sasi të mëdha të jodit dhe u jepet një regjim me produktet që kanë më tepër jod. Gjithashtu u jepet edhe një material informativ për problemin që kanë, për sëmundjen që kanë, që të jenë shumë të qartë me situatën e tyre shëndetësore. Mos të kenë pikpyetje, të futen në internet, të kërkojnë në gjuhë të tjera, sepse jo të gjitha faqet e internetit janë të sigurta. Në këtë mënyrë pacienti mbrohet nga informacione të dëmshme apo jo të shëndetshme. Doktoresha, shumë faleminderit për informacionet e nevojshme që na dhatë dhe uroj t'i vim në ndihmë edhe personave që vuajnë nga tiroidia dhe ndoshta nuk e dinë. Shpresojmë shumë. Edhe unë ju falenderoj për intervistën. Lagja Kala e Himarës ose fshati i Himarës është ndërtuar mbi kodrën e Barbakas. Himara përbën një qytet me histori të gjatë, e cila fillon që në periudhën antike. Ajo është vendosur mbi një kodër ku sot ndodhet Lagja Kala. Pamja është mahnitse. Nga njëra anë shenë në pëllëm të dorës qëndrën e qytetit të Himarës, në perindim shtrihet i mahnitshëm plazhi piktoresk i Livadës dhe rruga e shtruar pak kohë më parë që gjarpëron deri në breg të detit. Në lindje të kështjellës, malet e larta të mbëluara nga ret. Himara përmendet nga gjeografi grek Straboni, i cili na ka lënë një përshkrim të hollësishëm të bregdetit të Adriatikut dhe Jonit. Në malet Akrakaraune, shkruan ai, është kështjella Himarës dhe burimi i ujit mbretëror. Përshëndetje, sot jemi në Himar, konkretisht tek Kalaja e Himarës dhe së bashku me ne është një grup turistësh, të cilët kanë ardhur nga Shqipëria, Maqedonia, por edhe nga Amerika. I gjithë këtij kompleks që është i banuar edhe sot dhe shumë gjëra të tjera antike do t'ju tregojmë në vazhdim. Kledian Qipa është arkeologi i cili do të na bëj sot guidën në këtë qendër dhe do të na tregoj pak historinë e këtij vendi kaq të mrekullueshëm. Kledian, përshëndetje. Përshëndetje. Mi erdhët. Këtu jemi në Kalajën e Himarës apo në qendrën historike të Himarës, siç kam thënë. Quhet Kalaja e Himarës apo qendër historike? Atëherë, toponimi i vjetër për shkak se ka qenë qendër e fortifikuar është Kalaja e Himarës, por statusi juridik që ka marrë jo më shumë se 3 vite më parë është qendra historike e Himarës, e cila përmbledh jo vetëm rëndësinë e arkitekturës dhe po themi rëndësinë historike të saj, por njëkohësisht edhe rëndësinë arkeologjike që ka kjo si kala apo si qendër antike, sepse është një qendër antike përveç se qendër rëndësishme mesjetare. Kledian, sa e vjetër mendohet të jetë kjo kala? Atëherë, nga gërmimet e pakta, është bërë vetëm një gërmim arkeologjik në vitin 1980, ku ka dalë gjurmë të një fortifikimi dhe të materiali arkeologjik të periudës së bronzit të vonë, po themi që 13-12 para lindjes së Krishtit.
me kënaqësi. Jemi këtu para shumë dhe turi jonë do njësë një të pjesë, do njësemi drejtë pjesës më të lartë për të vizituar pjesën ku janë përqendruar monumentet. Pjesë e një tempulli antik është frizë, është pjesë e fasadës po e quajmë të ndoshta tempulli antik. Është një element, po themi, i stilit jonik, i shekullit të tretë dytë para erës sonë. Ka vetëm një hyrje në pjesën jugore, të mbrojtur nga një kull antike. Ne dim një edhe tjetër epigrafike, na tregon se rreth fundit të shekullit të 3, rreth shekullit të 2 para erës sonë, Himara së bashku me Fojniken, Finiqin edhe Amantian thirreshin në lojrat pitike nga Teorodokët e Delfit. Kjo është një dhënë shumë e rëndësishme sepse tregon se Himara trajtoi si një njësi e pavarur politike në atë periudhë. Është një status politik që kjo qendër e ka fituar për shkak, po themi, të pozicionit gjeografik ku ndodhet, për shkak se ka qenë rrethuar nga malet e Akropkerauneve apo mali Çikës që quhet sot, dhe kjo i ka mundësuar një lloj roli të pavarur që në periudhën antike. Vetë kisha ku jemi ne sot, që quhet kisha Sergjit dhe Pankut, ka qenë qendër e kësaj peshkopate, pra selia e peshkopit të Himarës. Në periudhën e principatave shqiptare, kemi dëshminë e Malin Barletit që Himara përfaqësoi nga topiajt në kuvendin e Rreshës në 1444. Disa mendojnë që, ose në përmjet të dhënave indirekte, mendojnë që ka qenë i zotrim i Gjergjeranitit. Me gjitha të, për të periudhë nuk është shumë e qartë, po themi, historia. Rolin kryesor që luan kjo kështjelle, po themi, është një loj simboli për atë periudhë, është rezistenca që i bëhet sundimit Osman. Dhe për të ka tre ngjarje kryesore, po themi ndër shumë ngjarjet e shumta që i bëhet, ose dëshmitë e shumta që tregojnë për rezistencën që kanë bërë Himariotët dhe pikrisht kjo kështjellë në periudhën otomane. E para është çlirimi në bashkëpunim me
Shpitrës, është një kishë relativisht e vonë, do shta dy shekujve më parë. Në të rruen afreskat në pjesën e ikonostasit prej guri, por gjëja më e rëndësishme ose më me interesin të pjesë është ndërtimi kishës në një nga fragmentet e murit antik, në pjesën perëndimore të saj. Në këtë pjesë kemi ruajtur qoftë në lartësi, po edhe si teknikë ndërtimi mjaft mirë një nga fragmentet e murit antik që na lejon të ndjekim pak a shumë edhe gjithë planimetrinë e murit dhe për të parë edhe si përfaqen që ai ka fortifikuar në antikitet. Kristi Tushaj është së bashku me ne, është nga Puka, por është brezi i tretë që jeton në Amerikë. Ai para 3 vitesh ka ardhur në Shqipëri dhe është befasuar me mrekullitë natyrore që ka vendi jon dhe tani do të na jap përshtypjet e ty për këto. Kristi, përshëndetje. Përshëndetje. Si po duket kjo qendër këtu, ky jugo, që është shumë çdo herë që vijon këtu jam si më thon. Më prek duan zemër. Se unë shoh këtë pamje të mrekullueshme, unë shoh për shembull, mos e ke pa ato gurë të themelit, më duket shumë vjeçare, më thon 1200 vjeçar. Edhe është interesant se duket edhe që këtë stilin e ka jo vetëm këtu, por edhe në gjithkund në botë. Ka edhe në tek pjedrat e Las Incapaces, çotë gurin në nuk e di si përthehet, po gjithkund në botë e ka njëjtin stil, po përket atë kulturën shumë e vjetër. Vetëm ti ke ardhur në Shqipëri apo ka ardhur edhe familja jote? Jo, familja ime në Amerikë është. Unë kam ardhur
Thank you.